Miraton bimë medicinale kanë mbetur stok tek fermerët e malësisë së madhe. Shkak është bërë ulja e çmimit me rreth 50% dhe bllokimi i tregut, që po çon në faliment 10 prodhues të bimëve medicinale aromatike. Shumica e fermerëve janë të dëshpëruar sepse kuangel, shërbela dhe lavandola pashit kanë stogje, s'kan mundësi të paguajnë punëtorët, s'kan mundësi që të bëjnë të punime që kanë tokë. Për të frenuar shkuarjen dëm të mundit të fermerëve, qeverisi është kërkuar të ndërhy, duke hartuar politika që mbrojnë këtë sektor, por në të njëjtën kohë edhe që të akordohet një ndihmë financiare. Për këtë stok të krijuar aktualisht, të jepet një subvencionim nga qeveria 20 lek apo 30 lek apo diçka, sa të ketë mundësi që në bazën e faturave që dërzon fermeri duke llogaritur për hektar as sa thon agronomët, t'i kalojë direkt fermerëve dhe ndërkohë të ulemi e Ministria Bujqësisë bashkë me gjithë operatorët dhe të themi mesatarisht sa shëbele na duhet dhe të kultivojmë aq sa na duhet. Tregu i malësisë së madhe prodhon 70% të bimëve medicinale dhe aromatike në shkallë vendi. Gjovalin Kastrati është një prej fermerëve që po shë mundësinë të deportojë tashmë në tregun e huaj. Deri në këtë moment kena bërë në tregun e mençëm, intereset ekonomike dhe kapacitetet tona si të prodhimit në sasi ashtu dhe në cilësi, ne kemi menduar si për ne interesat tona dhe tjenë operimin e tregut ndërkombëtare. Prodhimi mbetur stoke i këtij viti rrezikon të shkojë dëm nëse nuk gjendet një zgjidhje. Ky sektor mban qindra familje në qerkun Shkodër dhe vit pas viti është goditur nga kriza që po ndikojnë në uljen e sipërfaqes së kultivuar. Bimët aromatike mjekësore të malësisë së madhe gjenden sot në tregjet europiane deri në SBA.